çmimi i naftës bruto ka shënuar një rënje rekord, ndërsa një fuçi shitej me 49.92 dollar. Një çmim i tillë nuk është shënuar që prej vitit 2009. Sipas ekspertëve, rënja drastike e çmimit të naftës ka ardhur nga ulja e çmimit të fuçisë nga vendet arabe, që është dhe prodhuesi dhe eksportuesi më i madh në Europë. Ndërkohë, ulja e çmimit është ndier edhe në naftën amerikane, e cila ka rënë në një kuotë edhe më të ulët, 48.01 dollar për fuçi. Që prej mesit të vitit 2014, nafta bruto ka pasur një rënje me rreth 50%. Në anën tjetër, analistët vërejnë një rritje të prodhimit të naftës ruse që ka arritur në pikun e saj më të lartë historik që prej viteve 80.